Vetvrasja e 50 vjeçarit Mark Brahimaj nga fshati Shënkolli Lezhës, pas shkarkimit në mënyrë të padrejtë dhe të pabazuar në ligj nga drejtori aktual I bordit të kullimit të Lezhës, mund të jetë objekt I një procedimi penal. Kodi penal parashikon në një nen të veçantë trajtimin dhe hetimin e shkaqeve të vetvrasjeve. Konkretisht, neni 99 I kodit penal, shkaktimi vetvrasjeve, sankcionon shprehimisht shkaktimi vetvrasjes ose tentativës së vetvrasjes së një personi, si rrjedhje trajtimi të keq sistematik ose nga sjellje të tjera sistematike që prekin rënd dinjitetin të kryera nga personi që ka në vartësi materiale apo çfarëdo lloj vartësie tjetër, dënohet me gjob ose me burgim gjerë në 5 vjet. Familjarët e të ndjerit Brahimaj, më njëherë pas aktit tragjik, ku ai dha fund jetës me një të shtën çifteje drejt vetes, po huan se gjendja e tij psikologjike ishte tepër e rëndë pas vendimit të drejtorit të bordit të kullimit të Lezhës për shkarkimin e tij. Shkova te dera, më thotë shoqja, që thotë tash nuk ka fjetë të natë, më thotë edhe, më ka si bazo, thotë I ka se, ka kanë tepër, është në nevrik, tepër, po e tepër I mërzitë. Ata shtojnë madje se një moment të rënduar, pak ditë para vetvrasjes, Brahima ishte shprehur se do të hak me rej kundër drejtorit, që si pas tje shkarkoj me të padrejt. Unë thotë pra nuk mund të tajma, me vrathët e fosminë në zakë. Edhe nuk mund të jetoj më, thotë se është në përbëm, më bëj përdrejtësi, thotë se unë thotë, unë së mund rritë, thotë e së pashovë, 25 vjetë. Drejtori I bordit të kullimit të Lezhës, zoti Petri Gjoni, me njëherë pas vetvrasjes se ishë vartësit të ti, u shpre se e largoj atë nga puna pasi nuk kishte arsimin e duhur, por si pas avokatës së të ndjerit, a I kishte arsimin e mesëm dhe një sër kualifikimesh të cilat I kishte përfituar në 25 vjetë pun në të njëjtin vend pune hidrovorin e Talës. Shteta si Mark Brahimaj, I cili punon të për 25 vite në këtë institucion, duke zbatuar ligjin, duke mos pasur as një mas disiplinore, shkelje me fajtë të leta po të rëndë në këtë institucion, është larguar padrejtësisht dhe është zëvendësuar me një person tjetër, I cili nuk ka asaj arsimin përkac, si që quen drejtori të institucionit. Shteta si Mark Brahimaj, për 25 vjetë punë, në këtë institucion ka marë 5 kategorijë, I cili është testu para komisioneve të këti institucionit. Dhe kategorinë 5, Mark Brahimaj e ka marrë me datën 25/10/95. Por si që mësot më vonë, shkarkimi të ndjerit Mark Brahimaj është përdorë nga drejtori I bordit të kullimit të Lezhës, Zoti Gjoni, për ta zëvëndësuar atë me një person tjetër, I cili nuk ka asnjë lloj arsimi, merita e vetme të cilit është militimi brenda partisë, ku bën pjesë edhe vetë drejtori. Ky I fundit nuk ka ndërmarr asnjë prej pikave, siç e parashikon ligji për punonjësin civil apo procedura për zgjidhjen e kontratës para se të bënte shkarkimin e Brahimajt. Ndaj të ndjerit nuk ishte marrë më parë asnjë mas ndëshkimore e lehtë, e rëndë apo shumë e rëndë që të çonte më pas në vendimin ekstrem të largimit nga puna. Por është shkarkuar më një herë dhe me një vendim të vetëm, duke shkelur në këtë mënyrë ligjin. E duke I shkaktuar rëndimin e situatës psikologjike të të ndjerit Brahimaj, çka e qoj më pas në vetvrasje. Kodi penal e sankcionon fare qartë se çfar duhet hetuar dhe çfar masash duhen marrë në rastet e vetvrasjeve. Zbardhja e ngjarjes nga prokuroria e Lezhës do të ishte hapi I dur për t'i dhënë të paktën një përgjigje familjarve dhe fëmijëve të të ndjerit.